Nën këto duartrokitje kemi kaluar në kaptinën tjetër të këtij spektakli, të spektaklit të madh Odeon. Zonja dhe zotëri, në Parlament në skenë, ftojmë grupin G5. Të nderuar musafir, mirë mbroma. Mirë mbroma juve që jeni në studio dhe teleshikues të nderuar. Pro mirë se erdhët në emisionin Parlament në skenë. Pro për të diskutuar zhvillimet e fundit në Kosovë, sonte Do të bashkëbisedojmë me përfaqësuesit e partive politike. E ftojmë pro të parin përfaqësuesin nga partia Vetëvendosje. Të pat vo ma shumë, po m'i hëngrën PDK-ja. Faleminderit, pa humbur kohë pro shkoj me përfaqësuesin e dytë, i cili vjen nga qeveria e Kosovës, ai është zoti Hashim Thaçi! Edhe një herë faleminderit për ftesën, faleminderit Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Brukselit dhe Bashkimit Europian, por duke mos e lanë anash, i kuna jeti? Mehmeti! Edhe Bashkimin Europian. Andaj, qeveria ime, për ty e di. Zoti kryeministër, ju lutem, fal ku po shkoni? Ku, kum harru me çu gishtin? Ka sa po shkojnë vot. Janë në lujka. Pro zini vend, zoti kryeministër. Pa humbur kohë shkojmë edhe me përfaqësuesit e Partisë Demokratike të Kosovës. Pro këta janë e kandidatët të cilët do të. Debat pas, ku me këta të pozitës. Mos baj gare! Pas ku mi hongër me tesha vesh. Ani, këqyre marë këj Vetëvendosjes, 4 kilo me gjithë Albinis po vika. Na në pozitë po kem që hajmë? Atëherë pro, pa humbur kohë, fillojmë nga zoti kryeministër, zoti Hashim Thaçi. Zoti kryeministër, a ka mundësi të na njoftoni për zhvillimet e fundit në Kosovë? I nderuari kryetari i Kuvendit, të nderuar deputetë të pranishëm në sallë, të nderuar musafirë të nderuar, i nderuari ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Christopher Dell, qysh ma ki qefin, respekt për iPhone-in. Çoma naj SMS. Qa pi thet, qa pi thet Bedelli? Nuk, o, hin në Facebook se s'po nihesh, hin, hin, ej! Atëherë pro, Atëherë pro ju lutem pak për qetësi, e një pyetje për kandidatët e PDK-s. E, a mund na tregoni pse PDK-ja duhet ta qeverisë Kosovën? Pse PDK-ja me qeverisë venin? Kokë! Qa kemë bërë faj që popli për na den? Popli na ka qitë kokën në 104%! Fiks, fiks, fiks! Qa kam ju bo këtyre që tyre s'ja qetë votën as gruja tyne le mo popli? A, a ban veç një citat? Po, urna, urna, Që, për shembull, për shembull, mu gruja jem, Po. u çu në 5 të mëngjesit ma ka qitë kokrën në trak, në gjysë 6 orë i ka shti bukë. Qa është? Po, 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 po! Ti, Ta ti, s'besojnë, s'besojnë ta. Jo s'besojnë. ti e ka vonë 5, kokrën mua ka vonë 6! E di une! Sa ja ka dy kësi kokë, se dy letë ftima i ka, e di une, e di, e di, e di. Të shpi që? Fiks, fiks, fiks! Atëherë pro vazhdojmë me përfaqësuesin e lëvizjes Vetëvendosje. E, çka mendoni ju Vetëvendosja? Na s'mendojmë kurgjo. Në fakt veç na jena që mendojna këtë. Sot jena na kena mi tervu aty gjue. Edhe më 6000 vua kërkun kena m'ja nis me bo vua vetë. Veç kryesorja qeverin kena me ta tjerë guglushat vos. A mendoni pro se qeverisja e PDK-s në mandatin e kaluar e i ka përmbushur të gjitha premtimet e dhëna? Shka thënë? Jo se di. Unë nuk jam ministër. Une kam potencuar dhe prap O, potencoj. potencua, shash potencua. No, eh? Po, no, po. është jam ka shtëpia, jam Vetë fitimtar jam. Se qeveria ime gjatë mandatit të kaluar i ka kryer të gjitha obligimet ndaj qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kemi premtuar rrymë 24 orë. Po, të ta hadreqi. Po ashtu, ju kemi premtuar rrugë 24 orë. Qytetarëve të Republikës së Kosovës ju kemi siguruar ujë, i përveç ujë të pishëm, ju kemi siguruar edhe ujë për mulo, dy herë n'ditë, ka nja. Ngë, që ngë, kjo, kjo është shumë e sigurt. Jo e sigurt, po ne kam një siguri në vetveti. Zoti kryeministri që ka bo gjitha këtu. A e din more po, a e din bre qa sa sa ka që ky kryeministri në qeveri, që ka shumë tha që sa se ka pas qeverin. Po na s'kena pas bre, na s'kena pas. Mas as jargan s'kena pas mu mlu. Vere s'kena mlu mi çarshaf që atu se të kallë ke zhegi. E le mo, le mo ujë me pikë një punë, s'kena pas mo ujë me pjasi pikë, hiq, pas mu lo, ku? Po e di fort mirë. E di, e di. Gruja jem, e ka marrë peshkirin trak, e ka qitë në këtu, e ka qelë derën salonit njik, a hin salon mu pastru, këtë qeshme s'ka ujë. S'ka. A si pikë. S'ka. Tri orë, salon u mërdhin gruja, u mërdhin stafti. Po s'besojnë, Hiq, hiq, hiq vike ujt, ha? hiq, hiq. U mërdhike. U mërdhin, s'besojnë ta. Që s'bes, e kom pa me orën e vetë, u mërdhike, e kom pa, ti më kom. Hajde, po, po. Po, po, po. Po, të bjoj. Ka me ke po di? Çka ke po ti? Çka po? Se çka ke ti? Ha, çka po? Ku e ku e Ku ujt? Ku Çka ka rruga? Ku e shikoni? Ku Ku e ka shikoni? Ku Ku e shikoni? Ku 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 e shikoni? Ku e shikoni? Ku e shikoni? Çka? Po na di, na kemi të na kemi ato, na kemi. Ku e shikoni? Ujë hamam, nuk sigurojnë, këta ujë hiç nuk sigurojnë. Nëse për vete sigurojnë, ai këta për vete kanë kallaj se ja kom krasiqin ta lojnë me dy gjezre. Kush? Bile, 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 bile vesh me një orë gjysë e lojë gjysë jetë për dhëmë në fund. Faleminderit. Atëherë pro, një pyetje në vazhdim për kandidatët e Partisë Demokratike. Çka keni bërë ju për shëndetësinë kosovore, me qenë se është rritur vdekshmëria në Kosovë? Badallan, çe badallan? Allah hila dhe në punë zotit për përzia. A ti kofshin falë. Për çka kem shliru venin? Po për shka kena shliru venin më na, na kena shliru venin me dek njeri kur dën me le kur dën. S'ka fjalë, Leni më njerëz le të leni le desin kur dën. Bënde qashtu ini, le desin krejt që të lirojnë juve krejtve. Dilni ju thot, nuk bën e kena një rini që nosh me qu për para. Për çfarë shëndetësie kanë shkatru shëndetësinë? Qëre veten, i shnosh. Ma ja dhonë vonë krye, ja bëj flokët e bardha. A ke po shkon te mjeku deshesh, thu ma dhonë e këcin, vjen doktori, thët veshu shko ble shprica se nuk ka. Ama, ama, doktor, ama, ama, që të ka mirë? Qysh ju doket juve doktor më ardh na, më ardh ju me thonë deshe të ta dhonë këcin, me thonë valla se këna marrë atë pjesën ku ngulet, dil blene. Ha? Qysh ju doket? Çka mendoni për zgjedhjen e presidentit? Ai, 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 Vetëm pak ju lutem, ju lutem, ju lutem. A ka mundësi të zini vendet? Vetëm pak ju lutem, nëse nuk doni të flisni, atëherë të paktën Mund ta këndojmë ndonjë këngë për presidentin e sapo zgjedhur. Ashtu po, ashtu po. Ashtu bën. Se këta e kanë edhe qefin. O, mër Bexhete, a po vjen lezete, o, kur po t'thrasin, o, mër presidente, o, kur po t'thrasin, O mër presidente O mër Bexhete O kokrra sheqerit O ja ja me hajrin O Kristofer Delli O ja ja me hajrin O Kristofer Delli O mër Bexhete O mër kokrra rrushit O ja pe hajrin, o Hajredin Kuçi O ja pe hajrin, o Hajredin Kuçi O se pauza, për pak të s'ka shtue O se për pako, je kon të marue O se për pako, Je kon të marue O mër Hashime Sa mirë pat rrin gishti O për hajt kofte O kryeministri O për hajt kofte O kryeministri O moj mimoze, more me frizure, o t'ka ardh posti, o si hutit zgure, o t'ka ardh posti, o si hutit zgure. O tash ke për funde, e tash për fillime, o tash po shkojme, o me marketinge.